kënga e mësuesit. Kur mësuesi na foli për fundin e prallave, për fushat e gjelbërta me lule tek arat thurur me gardhë, e flutrat iknin me krah të mëndafsht me gjak të ngrim, nga palc e gurit të bardh, e jehoj kënga e fëmiris. Rinia ngroht si avull u përzije me vite në ikje, me fladin e pranverës mbi pishat e malit, po kënga mësuesit qëndroj si shkëmbi fort në kujtime tona, e imbjetoj qytetit e larkta dhe rënojave të humbra në ndhe. Kënga mësuesit ja kaloj në fluturim shqipes mbi qill të ngritur ndër vite, e ne u bëm burra dhe lulet e gonxheve të harrome u than, por kënga e mësuesit nuk u harrua kurrë. Kënga e mësuesit mbeti u mik, ajo rinohet për çdo vit bashkë me ne. Kënga e mësuesit ka fjalet e ëmbla që vitet i përpin, është kjo këngë që ka domethënie, është enciklopedia jetësore që nuk shuhet kurrë.